Sokol, çfarë zhvillimesh kemi, ndërkohë që ditën e djeshme është zbuluar tashmë dhe i dyshuari tjetër për vrasjen e Edmond Papës. Çfarë informacione vijnë nga ana e hetimeve që po kryen policia? Po Nertil, përshëndetje. Në fakt, duket se tashmë ngjarja e cila tronditi kryeqytetin në datën 16 dhjetor ka shkuar drejt zgjidhjes përfundimtare, megjithatë pavarësisht se tashmë është një person i cili është arrestuar nga ana e policisë, si dyshuar si bashkëpunëtor dhe njëkohësisht si organizator për ekzekutimin e 49 vjeçarit. Policia ka shpallur një tjetër person në kërkim, identitetin e të cilit e kemi mësuar dhe bëhet fjalë për një person i cili edhe më herët ka patur një tjetër emër dhe ditë dhe sot pra njihet me tjetër emër. Bëhet fjalë për Andreu Boden apo Edvin Boden i cili po kërkohet nga ana e policisë në dyshimet se ka qenë pikërisht ekzekutori me rolin e ekzekutorit gjatë ditës që ngjarja e rënd pra ka ndodhur në Tiranë. Dyshimet e policisë janë se ai është larguar pas ngjarjes në një vend tjetër në mënyrë ilegale. Fillimisht ka dyshime se ai është nisur drejt Greqisë dhe më pas tranzit në një vend tjetër, por megjithatë duke ju referuar sistemit TIMS, ai figuron të jetë brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Mendohet sipas burimeve se ai është larguar në territorin grek, edhe për sa i përket lidhjeve të miqësisë dhe lidhjeve me grupet kriminale që ka atje për ta ndihmuar për t'u arratisur në ndonjë vend tjetër, siç dyshohet pra praktikisht në këto orët e fundit nga ana e strukturave të policisë së Tiranës. Megjithatë, nuk është shpallur akoma në kërkim ndërkombëtar, pasi policia është në pritje të një vendimi të gjykatës për të dhënë masën pra të sigurisë në mungesë arrest në burg për të patur edhe vendimin për t'ia transmetuar më pas Interpol Tiranës, e cila do të njoftojë të gjithë partnerët ndërkombëtar për të patur një lokalizim dhe një arrestim të mundshëm pra të këtij personi i cili dyshohet të ketë qenë pra në rolin e ekzekutorit. Bashkë me Albano Velon, të dy kanë qenë miq të ngushtë të Aleksandër Sadika dhe gjithçka mendohet se ka ardhur për hakmarrje. Një vrasje kjo ndodhur në qershor të vitit 2022 dhe dyshimet kryesore ka lidhje sokol edhe për vrasjen që ndodhi në Athinë ku ekzekutuan dy shqiptar, pra është një trekëndsh i cili ende ndoshta nuk ka marrë përgjigje finale. Në fakt, burime nga policia e thale Report TV se akoma nuk është gjetur dhe nuk është finalizuar në mënyrë të plot pra i gjithë trekëndsh që pavarësisht komunikimeve që kanë qenë pra që në ditët e para të vitit të ri me autoritetet greke, megjithatë dyshimet vjojnë të jenë të forta se ka patur bashkëpunime të personave të cilët kanë qenë të përfshirë në vendin ton në aktivitete kriminale dhe po ashtu edhe personat të cilët janë ekzekutuar në rastin konkret Aleksandër Sadikaj dhe Edmond Papa. Gjithsesi, po punohet në këtë drejtim nga ana hetuesve për të patur një përgjigje zyrtare dhe për të kuptuar të gjitha ndërlidhjet të cilat kanë sjell pra edhe vrasjet të cilat kanë ndodhur. Megjithatë, për rastin e Edmond Papës tashmë dyshimet janë se ose vetë personalisht apo njerëz të tij kanë qenë në rolin e ekzekutorit të Aleksandër Sadikajt, por edhe për këtë të fundit policia vjen të jetë diskrete dhe po punon në mënyrë të imtësishme për të patur një përgjigje zyrtare dhe për ta konsideruar edhe atë si një ngjarje të zbardhur. Pavarësisht kësaj, burimet thonë se në rastin e Aleksandër Sadikajt policia ka patur disa indicie dhe disa komunikime të familjarëve të cilët kanë patur disa dyshime se ka qenë pra pikërisht Edmond Papa në rolin e urdhëruesit apo të ekzekutorit, por deri në momentet që flasim akoma nuk është zyrtare dhe nuk ka një hetim të përfunduar nga ana e policisë, pasi nuk ekzistojnë akoma prova të qarta për ta bërë zyrtarisht të zbardhur edhe atë ngjarje, pavarësisht se rasti i vrasjes së Edmond Papës duket se qartëson ngjarjen si ekzekutor të saj. Gjithsesi, tashmë policia dhe prokuroria kanë të qartë mënyrën se si është ekzekutuar Papa, ndjekjen që i kanë bërë pra si Velo ashtu edhe Bode në dy ditët e fundit, pamjet e kamerave të sigurisë kanë qenë krejtësisht kyçe në zbardhjen e ngjarjes, ndërkohë në automjetin i cili është sekuestruar nga ana e policisë automjetin tip Audi që ka shërbyer për t'i larguar autorët dhe bashkëpunëtorin nga vendi i ngjarjes, me sa duket nuk ka mjaftuar për të zbardhur ngjarjen pasi nuk janë gjetur materiale biologjike apo shenja gishtash, por me sa duket gjithçka është bërë përmes survejimit të kamerave të sigurisë të një biznesi në afërsi i
cili ka qartësuar të gjithë ngjarjen dhe në një far forme ka kapur tiparet e fytyrës që ka çuar deri në arrestimin të paktën të njërit prej personave Albano Velo. Ndërkohë, ky fundit siç kemi raportuar më herët është djali një efektivi policie, i cili është punonjës policie në komisariatin nr. 4, Dilaver Velo, i pezulluar tashmë nga ana e kryepolicit Muhamet Rrumbullaku, por edhe për këtë ka një hetim nga ana e prokurorisë dhe AMP-s, të cilët kanë nisur verifikimet nëse ai ka ndihmuar pra djalin e tij për t'u larguar jashtë vendit 4 ditë pas ngjarjes, pasi theksojmë që Albano Velo është nisur drejt Francës dhe gjatë kthimit në Shqipëri është arritur të kapet nga ana e policisë dhe të dalë përpara drejtësisë për të mësuar në masën e sigurisë arrest në burg. Ky fundit nuk ka pranuar ngjarjen, ndërsa vet babai i tij ka deklaruar se nuk ka patur asnjë DNA se djali i tij mund të jetë apo mund të ketë qenë autor i ekzekutimit të 49-vjeçarit Edmond Papa. Mirë, do të kthehem.